Një nër vështirësit ma të mlaja për cilën nanat më shkruin shpesher, ashtë venosja regullave. Që ose I them jo, acarohet, bëhet agresiv, godet vlajnë apo motrën, apo fillone acarohet edhe ban kaos apo shkapi gjonat, bëhet agresiv, ok? Edhe shpesher më thonë që I kam provu tana, I kam provu, e kam provu me të mirë, e kam provu me dashni, e kam përqafu, nuk funksionon, kam provu me qu zanin, ka I herë dalë prej vetes, pas ta ndje më faj, kam provu çdo gjë, po prapë se prapë nuk funksionon. Mirë, me provu me dashni, me provu me qu me zanit, nuk do thotë që ke provu çdo gjë, okay? Do thotë që ka shumë mënyra tjera për me vendosë rregullat, e për mu ba, mu respektu, normalisht edhe në bas të moshtë. Kështu që hapi I parë për me I udhën fëmijëve rregulla nuk është me dashni e me I përqafu. Rregulli është rregull. Dashnia mundet mu shprehë në çfarë do lloj momenti tjetër, kur ti thu rregullin, ja ban qartë që çdo që të nollin, kjo gjë është kështu. Kjo jo ngelet jo.